takon një meritë të posaçme kryetarit të Kuvendit për të çelur si asnjëherë më parë në një kohë shumë të arsyeshme procesin e diskutimeve dhe për t'i hapur rrugë komisionit të posaçëm për reformën e mëtejshme të zgjedhjeve. Elementi i parë është nevoja për të kapërcyer traditën dhe për të depolitizuar komisionet zgjedhore. Ma hamendja se këtu do t'ishte edhe ndryshimi më i madh që mund sillte reforma e zgjedhore, në rast se sigurisht do të kishim dakordsi për këtë. Së dyti, mendoj se kërkon një diskutim çështja e reklamave elektorale. Është pjesa më e shtrenjtë e fushatës zgjedhore dhe është pjesa më e errët në shumë aspekte. Nuk do t'ishte në këndvështrimin tim e paudhë që ta shkurtonim këtë zë në shpenzimet e fushatës dhe duke mbyllur doja të nënvizoja edhe çështjen e korrupsionit zgjedhor, i cili krahasuar me të shkuarën është kurrur në mënyrë të ndjeshme, por mbetet një shqetësim, sidomos në zonat më të varfra dhe sidomos në rastet kur prevalon një mendësi tradicionale e fisit apo e klanit. Qofse ka një armik të madh të zgjedhjeve sot, ky është korrupsioni zgjedhor. Nga një shqetësim në të shkuarën, sot ai është një kërcënim i madh. U kthye në kërcënim në vitin 2013 dhe sot është kanceri më i rrezikshëm për procesin zgjedhor. Jo sa merr një parti, po sa harxhon një parti. Ky është treguesi i vërtet. Kandidati i shumicës, sot kryetari i bashkisë, përdori miliona euro për fushatën mediatike në Tiranë, përmes reklamës, 1.8 milion euro, që është larg shumës deklaruar nga kandidati i shumicës, sot kryetari i bashkisë. Dy janë burimet kryesore të financimit të korrupsionit politik dhe atij zgjedhor. Korrupsioni i madh i tenderave që bëjnë qeveritarët dhe paraja e krimit organizuar, trafiqet dhe sistemi i gjobave që ngren me shpejtësi ky krim. Spastrimi i listave me ligj nga personat me rekorde të mëshme kriminale do të mbetet i pamjaftueshëm nëse vullneti politik i liderëve, të cilën në këtë sistem caktojnë listat zgjedhore, do të çojë që në vend të personave me rekorde kriminale, në listat e ardhshme të kemi vëllezërit, motrat, nipat apo mbesat e personave me rekorde kriminale, duke ju lënë këtyre personave në dorë fijet për t'i tërhequr ata si pelushan. Sigurisht korrupsioni nuk bëhet vetëm për të financuar zgjedhjet, por fakti që përmes korrupsionit të zyrtarëve publik, skemave korruptive, shpeshherë të kaluar deri në nivelet më të larta, me VKM-ra e me ligje, një pjesë e parave shkon për financimin e paligjshëm të fushatave zgjedhore, për blerjen e votës, për kapjen e votës, për bën një kancer të avancuar. Sepse në këtë rast hajduti, firmtari i kontratës së korruptive, përfituesi, kërkuesi i rishfetit, edhe glorifikohet, se çon paratë te partia apo jo. I shërben grupit. Ndaj, jo vetëm çështja e reklamave, që është një çështje për cilën bie dakord me atë që tha kreu i ekzekutivit dhe kryetari i Partisë Socialiste. Por çdo çështje financimi duhet futet në lupën e reformës zgjedhore. Nuk është çështje ligji, është çështje vullneti politik. Të gjithë bashkë të përfundojmë këtë reformë shumë përpara zgjedhjeve të vitit 2017
E dyta që është lajm shumë i mirë është që kjo reformë po zhvillohet në një kohë kur ne besojmë me përpjekje të përbashkëta do të finalizojmë edhe reformën në drejtësi. Padyshim që problemi i korrupsionit zgjedhor vazhdon dhe është i shqetësim serioz, por nuk mund të pranoj unë kurrësi çdo lloj ekspozimi, sikur qytetarët shqiptar mezi po presin muajin e zgjedhjeve që dalin në treg, të shkojnë tek partitë për të marrë atë të mantallonin në mënyrë që t'japin votat. Dhe ata që votojnë për mazhorancën, s'ka rëndësi se kush është mazhoranca, ata janë gjithë të blerë, dhe ata që votojnë për opozitën, ata kur nuk shiten dhe njerëz me karakter. Ne i përjetojmë ende to sfidat elektorale dhe pak si Ballkanas. Pra që nuk mund të pranojmë humbjen, sepse humbja është një turp. LSI-a kryesisht kandidonte në disa zona ku Partia Demokratike është më fort kështu tradicionalisht dhe nuk e pranonin dot dhe ata që mundeshin nga kandidat të PS-s. Të LSI-s, më shtetur nga PS-ja. Në rast se ne do të vazhdojmë që vetëm flasim, vetëm akuzojmë, vetëm hedhim balt, që nesër nëse rezultati nuk na del që duam themi, kjo u ble, kjo u bë, atëherë ne dëmtojmë institucionet, dëmtojmë raportin e qytetarëve me këto institucione, por nuk është se fitojmë në një gjë të madhe për vete, në kuptimin politik. Për qytetarët ka rëndësi mesazhi për ata, nuk ka rëndësi mesazhi ne japim për kundërshtarin. Ne kemi në dorë diçka tjetër që të zhvillojmë transparencë maksimale. Këtë kemi në dorë, edhe këtë duhet ta bëjmë. Ne do ta bëjmë në mënyrë të njanshme. Shpresojmë ta bëjmë edhe përmes zbatimit të rekomandimeve të OSVE-ut. Ti thellojmë ato akoma më tej.